Ky është UÇK-ja pasardhës i dy dëshmorëve të familjes Morina në Rigjev të Klinës. UÇK-ja sot është 7 vjet dhe ka filluar të mësoj për kuptimin e emrit të tij. UÇK sa vjeç je sot? 7. Çfarë kuptimi ka emri jot? UÇK. Që do të thot? Ushtria Qytetare e Kosovës. Sot është 5 mar, si edhe është epopeja UÇK-s, çka ka ndrygu prindrit për epopejnë e UÇK-s? Familja jashore e humbi jetën të luftu me serbit. UÇK-a na tregon një poezi që e kem su pra dheun? Po. Gjyrë të kuqe, kafja muri, me shqiponje, me dy krena, na je pemri ma të bukur, jam shqiptar me besën dirë. I ati tregon se vendosi ta pagëzoj me këtë emër të birin, pasi në luftën e fundit në Kosovë, a i humbi dy vëllëzrit në luftë me agresorin sërb. Po mirë që në shoqërinë tonë të sillen nga njëherë kujtesa dhe rikujtesa e luftës. Kjo ka qenë qëllimi më shumë për gjeneratat e reja. Ndërsa ama thot se ardhja e UÇK-s në jetë ishte bekim për ta. S'kam pas 14 vite. Edhe ky është fëmia i vetëm sot? Është fëmia i vetëm në shtëpinë tonë. Vetëm këtë djalë kim. Shumë i intereson ushtria e Kosovës, edhe për rogjat e vetë vetë. Çdo herë thot mami qysh jenë vra ata, qysh jenë kanë dveshune, çka kanë bëhe, krejt çdo sen i intereson për ta. Thot mami brethit ti shakon edhe unë me ta me luftu atëherë në atë kohë. Alberta Ashani, Top Channel, Klinë.